Përmbytjet e fillim dhjetorit lënë pa prodhim në Voselën, vërshimi i vjosës në më shumë se 1.000 hektar tokë bujësore ka shkaktuar dëme të pari kuperueshme për këtë vit. Serat të mbjella dhe puna e gjithë vjeshtës u rëmbyen nga lumi. Fermerët thonë se do të duhet shumë kohë të rikthejnë në prodhuese tokat e tyre. Për shumë prej tyre, madje kostoja e fidanve është thuajse e papërballueshme sërish. Ata e përllogarisin dëmin disa miliona lek, ndërsa tremben nga mundësia e mos dëm shpërblimit. Po tash dëmë undani nuk i vlesoj dot dëmet kështu, po them se nuk flas dot përsaktoj dot dëmin tani, se dëmin e përsaktojnë vetëm ata që do vinë si komision të. Unë me fidanat kam, me thënë drejtë, gati tek 5 milion shqiponje, te 5 milion shqiponje. Bukaris 2.000 fidanat i heqë kështu jashtë asaj, të fidanat. Drejtë tani jo, nuk kemi parë asnjë të vi. Vetëm kalojnë aty në ata që, ndoshta dhe ata janë problematik se janë më keq nga neve, se ata janë akoma rinë, akoma në ujë. Pra ata është më keq. Ata halal, ata të ndihmojnë, nuk thot në njëri, nuk është kundërshtim në njëri që thot është, se është gjuna, mos të ndihmosh ata, se ata janë akoma në ujë. Po të paktën të vlerësohemi si qasë të kategorisë dytë, them, pa nuk them kategorisë parë, po të kategorisë dytë të paktën për këto që ja, për çdo vit. Ja, kjo avazë është. Ja, sa më bënë moja, tani, s'kamë, se 5-6 vjetë që kam batë, në shikoti si karona e vetë, se vinë e ka ata i brezën e tia, 1 metrë, 1 metrë e 20. Veç 1.000 hektar tokë në nuj u gjendë në rreth 150 banesa në Novosel, 20 në Vlorë dhe rreth 20 biznese të prodhimit. Situata mbetet e rënde edhe për fermerët e Selenicës, pasi dëmtimi i aksit nacional në Brataj i la ata pa kontakt me tregun e qytetit.